Prokuroria Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka përfunduar hetimet për dosjen e njohur si Qesdia, ku përfshihet gjithashtu dhe hetimi për lobimin e Lëvizjes Socialiste për Integrim në ato kohë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si dhe pasurinë e ish-çiftit Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi. Ish bashkëshortet e divorcuar së fundmi janë nën hetim për korrupsion, pastrim parash, fshehje dhe mosdeklarim të pasurisë. Monika Kryemadhi u njeh në mesditë me akuzat zyrtare, ndërsa Ilir Meta komunikimi i akuzave do të bëhet përmes avokatit të tij. Akuzat do të komunikohen dhe disa personave të tjerë të përfshirë në dosje, si Ema Çoku dhe Piro Xhixho. Në ditët në vijim, SPAK pritet të dorëzojë dosje në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, e cila do të vendosë në seancën paraprake nëse çështja do të kalojë për gjykim apo jo. Pasi u mori pandehur për aferën Qesdia dhe skandalin e lobimit të LSI-s në SBA, Ilir Meta ka sulmuar SPAK-un nga burgu përmes një telefonate me gazetarët. Mezi po pres të shkojë që në rast parë t'i uroj për test e 3 mandatet që i dhanë me task force-ën e tyre kundër opozitës. Porikosisht edhe me task force-ën e tyre për të mos vepruar kundër terroristëve elektoral në këmbim të mandatit që ata presin nga Edi Rama që t'jenë të përjetshëm. Ndër të tjera, Meta akuzon se Prokuroria Posaçme është një organizat në shërbim të verbër të Edi Ramës. Mezi po pres në sallën e gjyqit ku do jeni ju, ku do ketë gazetarë ndërkombëtar. Edhe të shikojmë edhe faktet, edhe provat se çfarë është kjo organizat në shërbim të verbër të Edi Ramës. Pjell e një votimi antikushtetues me 69 vota të prokurorit përgjithshëm Arta Markut, që zgjodhi telefon në mënyrë të paligjshme dhe pastaj zgjodhi edhe këta. Kështu që mezi po pres. Monika Kryemadhi ndodhet në macën detyrim paraqitje, ndërsa Meta në arrest me burg, i arrestuar me 21 tetor të vitit 2024.